Nëse vdekja na ndan, lutjet mos na ndajnë. E. Pra po duhet me u kthy në disa tema më hershme. Po. Na si musliman vdekjen e, e kemi e, prej besimit, se gjithë do të vdesim, edhe gjithë do të ringjallemi. Jo vdekje vetëm, vdes njeri edhe, edhe do të ringjallemi. Edhe shpresojmë që me dashurit tonë, musliman, të ritakohemi në xhenetet e Allahut që i ka premtu Allahu për besimdrejtët. Amin. Po. Allahu na i fal gjynahet krejtve. Amin ya rabbal alamin. Edhe atyve që kanë vdek, edhe neve që ken, kena me vdek, që kanë me vdek mas. Por, ndodh që e humb ndonjë dashur të kanë prej atë familjes, prej shoqërisë, prej vllaznive, prej naj po. mik e ki, ma larg, po. ma afër. Edhe fizikisht nuk e ki afër ma. S'un e prek. Po. Që, s'un e prek. Por, vazhdimisht ti ban lutje për ta. Nuk e harron. Se të dhimet, të ka met diçka mirë me ta. Ti s'un, ti s'un ban lutje për një zullumqar. Ja. Për kriminel s'un ban lutje, lutje. S'munësh ti, mirëpo, për besimtarët musliman, sidomos për ata bamirësit, për thirrësit, për, për hoxhallarët, po. Na duhet t'i kemi çdo herë në lutjet tona ata. Pavarësisht largësisë, po largësisë gjakut e kam fjalën. Jo, jo largësisë fizike, gjakut, për shembull, ti mush dikan s'e ki të familjes, se na jena mësue kur të thu të afërm e ki e pakta me një mbiemër një, e pakta, kupton? Po, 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 po jo. Ti, ti mush e dikan s'e ki vlla gjakut, po e ki ma të afër se vllavin e gjakut. Jo, është e vërtet. Se e, neve na kanë lidhë besimi në Allahun, a? Rruga e Pejgamberit alejhi selam na ka lidhë, suneti. Edhe kur të lidhin këto gjana, ti sheh përtej gjakut. Se tek e funit, mushi dy epruveta me gjak, ai kuq ky kuq. E vërtetë. Gjak është. Por, çka, çka nëse ti e, nuk je i një fjalës, në, nuk je i një besimit, nuk e ki një ideal, Ishe ideali i muslimanit është me kon Allahu i kënaqët me ta. U kry muhabeti. Edhe kënaqësia e Allahut është ajo që e, e bjen faljen, do të thonë Allahu është i kënaqur me ty, t'i fal gjynahet edhe të shtin n'xhenet inshallah. Po, po. A, a ideale të tjera që njerëzit i shpikin ose tash ti Pse luftojnë në Gaza? Çfarë ideali kanë ata? Ata kanë kuptu se ë Mesxhidul Aksaja është një vend shumë i rëndësishëm për muslimanët. Edhe se aty lidhen lindja dhe perëndimi. Ke po, aty. Qëllon një Amerikë për një troven që aty, çka aty bo? Mirëpo, ata kujtojnë që e, e kanë këto të Gazës ose të Palestinës, ose musliman, i kanë do ideale kështu, që shtë, ma që të i dimi do i dimi. Hindi, që ashtu? Po jo, do të ideali jonë është që me konë Allahu i knaq me neve. Na, gjithsesi që jemi të knaq me Allahun, se na ka bo musliman. Se kënaqësia më e madhe është që na jena musliman. S'jena pa fe, s'jena të krishterë, s'jena ateista. Edhe e, duke u nis nga ky parim, si vëllazër musliman, edhe pse nuk e kemi afër nesh, na i bëjmë dua sepse e vetmja gjë që t'vdekurit i shkon pa Pa problem, është duaja, është një sadaka. Jo, jo ti me shku të me ia bo një, një varr aty, sa s'ban. E s'i ndihmon. Të vdekurit i ndihmon duaja. Po. Lutja, o Allah mëshiroje. Po. O Allah, po, po, bëja po, po. varrin bahçe xhenetit. I lutesh për ta. E para tham, nëse vdekja na ndan, Lutjet mos na ndajnë, alhamdulillah. Fjalë shumë e mirë, Allah të shpërbleftë. Amin. Agim.